Agjencioni turistik Nasir Tours me autobus modern turistik mban linja të rregullta për në Gjermani, çdo ditë gjatë sezonit veror dhe 4 herë në javë jashtë sezonit në 20 qytete të Gjermanisë. Nisja bëhet nga Ohri, Struga, Kërçova, Gostivari, Tetova, Shkupi, Kumanova, për në Passau, Regensburg, Minhen, Wiesburg, Fulda, Kirheim, Kassel, Göttingen, Hannover, Bremen, Berlin, Hamburg, Frankfurt, Köln, Leverkusen, Wuppertal, Essen, Dortmund, Hamm, Bielefeld dhe Anasjeltas. Nasir Tours çdo ditë mban linjë të rregullt për në Shqipëri, Tiranë, Durrës, ndërsa në relacionin Gostivar-Tetov-Gostivar realizon mbi 24 udhëtime në ditë. Nasir Tours bën edhe organizime shkollore, seminare, ekskursione, pushime verore dhe dimrore. Gjithashtu ju ofron edhe avio dhe bus bileta për të gjitha destinacionet botërore. Në kuadër të Nasir Tours, në afërsi të pompës së benzinës Mac Petrol, funksionon edhe shitorja për autopjesë, ku mund të gjeni çdo lloj pajisje dhe çdo pjesë për autobus. Për udhtim të rehatshëm dhe të sigurt, zgjidhni Nasir Tours.